transportuar me urgjencë në spitalin e Durrësit, ndërsa i ati i saj Ajeti është shpëtuar më herët. Fatmirësisht tashmë konfirmohet edhe nga familjar apo banor të zonës se është jashtë rrezikut për jetën. Fatkeqësisht mund të themi se vajza e saj, vetëm 8 vjeçë, nuk mundi të mbijetojë unëzor e pajet nga këto rënoja, ndërkohë që edhe më e trisht në fakt bëhet historia e Diana Meçajt për shkak se edhe 5 vite më parë ka humbur dhe bashkëshortin e saj. Nën e një fëmije të vetme të paktën konfirmohet nga banorët e zonës që e njihnin, por edhe të afërm të tyre. Meçaj ishte vetëm nën e një fëmije 8 vjeçare, vajzës 8 vjeçë në fakt, e cila fatkeqësisht mund të themi dhe me dhimbje mund të themi se nuk mundi të mbijetojë nga këto rënoja, ndërkohë nuk dihet ende fati për nënën e Dienës. Të paktën momentalisht, ashtu si që mund shihet, janë duke forcat e kërkim shpëtimit, por edhe grupit tjetër që janë në ndim të tyre, në fakt si policia apo dhe forcat Renea, të cilet që prej orës 4 të mëngjesit kanë qëndruar pikërisht në këtë zonë. Në fakt një zonë e cilësuar tashmë si një nga më dramatike, mund të themi, për shkak edhe të numrit më të lartë që ka pasur ky pallat brenda në personat që kanë qenë brenda në banesat e këtij pallati. Momentalisht në fakt sapo është nga ana e policisë, por edhe të shërbimeve zjarfikse, sapo është afruar edhe një tjetër barel, çka pritet në fakt të nxirret edhe një tjetër trup i personave, një tjetër personit të ndodhur në rënoja. Shpresojmë dhe vërtet urojmë që të jetë në fakt ina ende nuk është e konfirmuar, por dyshohet të jetë pa shenja jete, për aq kohë sa nuk pati edhe një sinjalizim nga ana e të gjithë personave që tashmë në fakt janë duke punuar për shpëtimin e jetëve të këtyre personave që kanë mbetur në rënoja. Në fakt konfirmohet se është një viktimë rrugësh në lagje numër 18 në qytetin e Durrësit. Thank you.